Çëndëruash kënë qësi kryetarët e komunave. Shefja zyres së BE-së në Kosovë, Natalia Apostolova, u shpre optimiste për angazhimin e kryetarëve të komunave për përmesim të politikave të eficiencës së energjisë, teksa tha se Bashkimi Evropian ka investuar 19 milion euro në masat e energjisë për ndërtesa publike. Sektori i energjisë në Kosovë po përballet me sfida të shumta, me furnizim të paqëndrueshëm me energji elektrike, që është një ndër pengesat kryesore për zhvillim ekonomik në Kosovë. Intensiteti i eficiencës të energjisë shpesh është më i afërt me mesatarën e BE-së dhe sektori i energjisë mbetet njëri nga ndotësit më të mëdhej në Kosovë. BE-si duhen partner të fuqishëm dhe të përkushtuar në Kosovë për t'i quar për para reformat në sektorin e energjisë dhe me lejoni t'i përmend disa nga ta. Kosova është dotuar që të realizoj korpusin e BE-së për energjinë, të ketë planin kombëtar dhe t'i realizoj objektivat e eficiencës së energjisë. Ministri i Zhvillimit Ekonomik Valdrin Luka me këtë rast tha se me kalimin e ligjit për eficiencë të energjisë do të kenë edhe fondin që krijon mundësi përfitimi nga komunat. Kosova, si nënshkruese e traktatit të komunitetit të energjisë, është e përcaktuar që të arrijë të gjitha caqet që ne veçim i zotuar dhe ato caqe janë që deri në fund të këtij viti, edhe pse nuk jam edhe shumë optimist të që do të arrijet saksisht, por parafërsisht rreth 9% e konsumit të energjisë dhe të kursehet si rjedhoje masave të eficiencës energjisë që janë duke ndërmarë në nivel qendror dhe nivele komunale. Në konferencë u bë edhe inaugurimi kartës energjisë të kryetarëve të komunave të Kosovës si një deklarat angazhuese për përmirësimin e nivelit të konforit në të gjitha ndërtesat komunale, duke zbatuar projektet eficiencës energjisë dhe të energjisë ripërtritshme, si dhe për të zvogluar ndotjen e mjedisit në komuna dhe për të kursyer shpenzimet për energji.